Ma harton që bim hot huj, njuri jatë një edhe vida, po një nga ka gjerë vodë, pa se të ma jatë. Ma bro, me janë me një me të vodë, ato të cekin e kërë. E kërë vitë të bërë të vërë. Dhe hëmë. Se për pjesë e kërë të vërë, për punë të shku. Lash Mark? Thank you.